Ministri e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka qenë gjatë ditës së sotme në aksin Korçë-Arsek, tek qafa e qarrit për të parë më nga afër gjendjen e këtij segmenti rrugor në këto ditë të ftohta, si dhe ka prezantuar masat që janë marrë për mirëmbajtjen e akseve rrugore gjatë dimrit. Balluku tha se në të gjithë territorin e Shqipërisë janë 500 mjete që punojnë për të hapur rrugët në rast bllokimi nga moti i keq, si dhe 800 punonjës në teren. Ajo tha se janë hedhur 3000 ton kryp në zona që ka pasur nevojë për shkak të ngricave në rrugë dhe që nuk mungon baza materiale për të përballuar rastet e emergjencave. Autoriteti rrugor shqiptar, së bashku me gjithë nën kontraktorët, janë nga dëshmëri të plot 24 orë në 24. 500 automjete, pasuese, fadroma, të shkëlqyer. Kamiona në dispozicion, bazë materiale, 3000 ton kryp. Gjatë ditëve të fundit, vendi ynë është përfshirë nga temperatura 90 gradë Celsius, ku nuk kanë munguar ngricat në rrugë dhe reshqet e dëborës në zonat malore.